Mirëmbrëma, miq. Do të diskutojmë rreth zhvillimeve tashmë në kampin opozitar, por edhe në fushën e drejtësisë, paharuar edhe një opinion për vizitën e Edi Ramës në Athinë. Do ta diskutojmë këtë me një person i cili sot ka bërë një status shumë të ashpër për sa i përket spakut dhe shfaqjes së deputetit gjerman në pengjeren e Sali Berishës. Kam këtu opinionistin Ilir Demalia. Ilir, mirëmbrëma. Tu pengjere, ma emisionin e ke dritare në tu pengjere, turqisht. A i është në pengjere, ma, këtu jemi dritare. Da, në, këtu po, këtu ma. Sepse, mënyra se si ata sillen shumë turkoshake, do me thëmë të sillesh në atë mënyrë me drejtësi. Në këtë kontekst ja gjetet aman. Penxhere, kurse unë i them rrugës, rruga e Elpida, me që janë marrëdhënies mirë me Greqi. Me që ke fillu mëso edhe greqisht, ja gjetë dhe e mërë nësë si kishtë. Rruga e shpresës, mos mërë shdo gjo në... Po. Me negatë. Ashtu që uët greqisht, sa ti përëndë, nuk më nërëjt greqishtë. Shiko, Demalia, kishe bërë një status shumë të fuqishëm sot, përsa i përket vizitës deputetit Gjerman, ishtë deputetit Gjerman në fakt, Bruk, i cili u shfaq në pengjeren e Sali Berishës. Unë dua të citoj vetëm këtu që Bruk është një njeri që është, le themi, përzën, ka qenë eurodeputet, është përzën sepse ka pasur dyshime për evazion fiskal në biletat që pagunin vizitorët e Parlamentit të Europian, dhe me këtë rast e përzun edhe nga Berlini. Dua të di mendimin tënë për shfaqjen e tia, është një sfidë ndaj drejtësis, na konsiderojnë akoma popuj primitiv që mund të sfidojnë drejtësin të vinë aty në një kohë që në momentin që ai e di që ky person është në arrest shtëpiak, ka dhe përgjegjësi ligjore, jo vetëm që është në rreth shtëpiak, po ky person e di shumë mirë që është një person non-krata për minim demokracisë dhe korrupsion të lartë nga shtetet e bashkuara dhe Anglia. Pra dy shtetet më të fuqishme në botë. Kështu që unë mendoj që nuk është faji Bruk, se Bruk, unë këtë ngrebile, që Bruk të nuk më të bëjnë vëndin e ti. Nuk mund të bëj asë një bëndë europian, nuk mund të bëj asë Macedoni, asë në Serbi, asë në Greqi, asë Malzi, po e bënë Shqipëri. Dhe këtu, unë, do me thënë, jo që gënjëhem, se nuk kam pas në jërë optimizëm për spakën, për pakën dhe sa gjëra që janë shumë të dukshme, se unë e kuptoj që spakën është ngarkuar me dosje. Ka shumë kërkes për spakën, kur nuk ka një ekip të matë për gjitha të dosje që janë, që kërkojnë kohë të imore, kërkojnë investigime, kërkojnë gjitha. Unë e kuptoj që spaku ka dhe presion të matë nga politika, presion të matë nga opinioni publik. Po mirë, spaku ka kohë që nuk vepron, tani, a ka një liqë kështë? A ka një liqë kjo drejtë? A me ndojnë që të bëhet më dhejtë për spaku? Po si? Shkondër a i shtine Berishës, del Berisha për ditë në balkon. Vjen këtë deputeti, jo në tjetë deputeti, për tjetë kancelari Gjermanisë, një shtetë serios, nuk ta lejon këte, sepse ka politë këdera. Përse kjo heqje brekë është këneve, dhe shqyrë që i nëreti pak brekët e rama në nati, qovë dhe në mënyrë folklorike, qovë dhe në mënyrë... Do kalojmë aty, mëri këtu, do kalojmë të rama, mëri këtu për... Sepse ligje është ligje dhe ti nuk mund kesh dy ligje, një për të huaj, sepse janë të huaj, u give a damn, për shënë të Amerikanës, që më shënë tja tjetër. Pse janë të huaj? Am lejon mua e shkrit atakoj Berishën? Dhe shkënon për atakoj Berishën. Am lejon? Nuk lejon. Demalia, mund të ndodhë nëse ti nuk e DNI, por në momentin që të roketet dera, i arestuar i duhet të thotë, zotri, unë jam në arest të pjak, nuk më leje takimi me ty. Në djenin time, dhe kështu është regullë, aty ka policë këdera. Policin nuk lejon me ligë, aty është shkruar, me ligë lejohet vetëm Liri Berisha aty në apartament. Azvajt dhe ti.
është shkruar ligj. Pra, kur këta nuk zbatojnë një gjë kaq thjesht, kaq të dukshme, do presun t'japin drejtësi të përderisën për environmentin, për atë Erion Velin, për të drejtin ish ministrin e drejtësisë, për Olta Gjashkën, do presun t'japin drejtësi këta, këta s'kan kohë që të bëjnë një akt kaq thjesht, të ndalojnë personin që do të shkojë ke Berisha kushdo qoftë ai. Dhe qoftë Berisha, dhe këtu nuk ka faj Berisha. Këtu ka faj këto që e lejnë. Kështu që unë në fund bëj një thirrje dhe sinqerisht ja bëj thirrje Berishës. Të dalim me llaç, dalim në mënyrë fare të lirë, shkoj ty në parlament, shkoj sheshin Skënderbej, marrë dhe ato që i ka ke rruga aty poshtë, edhe shkoj pastaj në tjerë biroj Beleri. Edhe kaq, nuk do t'i bëj gjë njerëj, garantoj, nuk do t'i bëj gjë njerëj. Prandaj ky është një zhgënjim i madh për SPAK-un që nuk kanë këlqe, nuk kanë backbone dhe nuk janë vendosur për të dhënë drejtësi. Hila, thuhet shpesh dhe ashtu duhet jetë që pa fakte, dhe më thonë vendimi dhe të jatë drejtësia pa fakte. Por, si do qoftë, një percepcion, si që po bëhet dhe dhashime Trumpit, një percepcion është. Zotëri, dje po në gjoja një emision, me gjithësën, unë nuk kam asë një loj për shtype një për të emision, por kjo opinioni për ndigjoja për gjithë skandalet, se ne i kemi arru gjithë skandalet që janë bërë gjatë 34 vjetë, duke fillu që me ligjin kriminal 75-01, e ka bo vetë Berishën në bashkëpunim, se kur vje puna për zvjetë të bitë dhe akordme, kur vje puna për të ljujtë kartat që i politikat njëllit ndorë të tynë, këta bitë dhe akordme, janë sëmë dhe akordme, që randa që i për lirimin e të burgozës, për shte amnistin, si që këto bitë farë dhe akordme, janë shumë regu. Ta shti, zëtëri, janë vjetë të paktën, bi 20 miliard dolar nga politika e këti tranzicioni. Ku janë? Sigurisht pjesë në Leoanit e kanë ata që kanë kënë në pozicionet më të lartë. E gjithë zëmë thë 20 miliard dolar për një shtetë. Po, besoj që është një shumë e cila vërtet mund të bënte Shqiprin një shtetë të krahasushëm me Greqinë. Ndoshta edhe më mirë, ndoshta edhe më mirë. E dyta, është bërë... Sepse edhe me gjithë të vjedhur, të ardhurat në Shqipëri për frymë janë vetëm 1/3 më pak se sa Greqia. Ne i kemi 14.000, ata i kanë 20.000. Pa, të shti, me gjithë të vjedhë, pasaj vim në masakrimin e tokës, jo vetëm në masakrimin e pronave, që këto, duke fillu që me socialistët e pasaj me Berishën e pasaj prapë me socialistët, ato i ishin për zhvillim gjëja një dolar metrë katëror, që ishte ajo një dolar, Shqipëria një dolar, dhe ja i të një klientelës tyre, njërës dhe tyre, që sot gjinë e kollaj, pra ne bëdë një obit më zotin, nuk është fare vështirë, pra ne bëthemo nuk kam besim kësë pakë. Absolutisht, dhe mos, me këto që ndodhin, ka që hapët gjëra fare të vogla. Mos e është atë takohet me njëri. Në fakt, kjo ishte një sfidë, unë e konsiderova këtë, një loj përbuzje ndaj shqiptarve që ti ju shkon në shkelje të hapur me ligjin, del në pengjere, fillon e thua ky është gabim se drejtësia duhet bënd të këshu, se drejtësia duhet bënd të ashtu. Kam iden që në që gjithë kush po të shkojnë në Gjermani dhe të ndërmarit të njëtë hapa, e marim për leskash edhe diku e qojnë. Në Gjermani me në gjithë... Minimalisht një gjopë do të paguash. Mu po të themë Shërbi, Makedoni, Greqi, këto këti një tanë, lene ti Gjermani se jemi shumë lërme. Po themë jemi si nata me ditën.